Sofi, ti nga ky prezantim në Shqipëri si u ndjeve? È stato veramente molto emozionante. Ishte me të vërtet shumë emocionuese. È qualcosa cui ancora non sono abituata. Diçka me të cilën nuk jam mësuar ende. Calore, questa qitë kjo ngrohtësi, kjo dashuri, është vërtet shumë mallëngjyese, për të thënë të vërtetën. Po pse, në fakt, deri më tani e përballur me paragjykime, me mos mbështetje, pse akoma nuk jam mësuar me këtë ndjesi pranimi? Allora, pregiudizi ce ne sono stati tanti nella mia paragjykime ka patur shumë në jetën time, shumë prej të cilëve janë edhe tani. Me siguri ajo që un jam nuk kuptohet ende shumë mirë. Dhe është një prej arsyeve sepse un lëviz edhe dua të tregoj që jemi dhe ne njerëz. Edhe ti. Cila është mosha kur ti, si të thuash, fillove të ndërgjegjësoheshe për orientimin tënd, për trupin tënd, për atë se çfarë të pëlqente? Allora, è difficile dare un numero preciso. Që të jap një numër të përcaktuar mirë, sepse idetë e para i kam pasur kur filloi puberteti rreth moshës 13 vjeçare. Kuptova që kishte diçka që nuk shkonte tek unë, por nuk mund t'i japja një emër. E kështu që mbaja gjithçka brenda. Kaloi shumë kohë deri në moshën 25 vjeçare kur më në fund, duke dëgjuar këtë fjalë për herë të parë, transgender, e dëgjova për herë të parë dhe i thash vetes, çfarë është? Unë nuk e di çfarë është, dua ta kuptoj. Atëherë kur dëgjova se çfarë ishte, thash është ajo që unë ndjej, atëherë nuk jam vetmja në botë. Vetëm në moshën 25 vjeçare ti arritë ta kuptoje, pra duhet të dëgjoje termin transgender, pra të shikoje edhe shembuj të tjerë të djemve që ishin bërë vajza apo dhe anasjellta që ta kuptoje të gjithën këtë? Deri në atë moment nuk e patur marrëdhënie, lidhje, pëlqime? Allora, io ancora adesso non mi piacciono i maschi. Mua edhe sot nuk më pëlqejnë meshkujt, në fakt nuk ka të bëj me orientimin tim seksual. Të qenurit femër për mua është diçka që unë in un certo senso quasi normale, tutti. Mendoja në një farë mënyrë që ishte normale. Unë mendoja se të gjithë djemt dëshironin të ishin vajza. Dhe nuk e kuptoja se si mund të ishte ndryshe, derisa kuptova që ajo që unë ndjeja nuk ishte ajo që ndjen shumica e njerëzve. Atëherë vetëm në atë moment kuptova që rruga ime ishte ndryshme në krahasim me atë të shumë njerëzve të tjerë. Domethënë, ti ke bërë ndryshim në trupin tënd. Ti nuk ishe rehat në një trup mashkulli. Sì, diciamo che quello che io vedevo. Le të themi që ajo që unë shikoja tek trupi im, dhe ato që kishte bërë puberteti, tek unë, më bënte të ndjesha keq. Kjo ndjesi që kemi ne persona transgender është diçka që të bën të urresh vetveten. Dhe të thotë që gjithçka që ti mund të jesh, ajo që ti ndjen, trupi yt, ashtu si të shikojnë të tjerët, është komplet e gabuar. Dhe vetëm duke bërë tranzicionin më në fund, pata mundësinë që të ndjehesh rehat në trupin tim. Të duaja ma t'ja komunikoje gjithë të fakt prindërve. Dhe kur ndodhi ky komunikim? Si, i miei genitori sono persone che mi amano. Prindërit e mi janë persona që më duan shumë, shumë, shumë. Unë kisha shumë, shumë frikë që t'u thosha. Sepse isha rritur në një botë që nuk kishte asnjë përfaqësim të asaj që isha, në shumë gjëra që ndjeja, lidheshin me stereotipa shumë të shumtuar, e kështu që kisha frikë. Kisha frikë prej reagimit, se kisha frikë se do të më braktisnin. Më në fund, arrita t'ja shiko, t'ja thosha për para një psikologu. Ishim aty dhe i thosha që e di unë djej diçka dhe brenda me e di se në të vërtet unë jam një femër. Dhe ishte një moment me të vërtet shumë emocionues për të gjithë. Më kujtohet ende momenti kur vëlla im më ngrit nga karrigja dhe më përqafoi. Ky ishte reagimi i parë i ti. Si. Pra ti e rëndësishme është që nga familja jote je pranuar. Po pastaj të bësh të gjitha ndryshimet, qoftë për gjoksin, qoftë për ndryshimet e organeve seksuale, gjinitale, gjitha këto, e kishe mbështetjen e tyre?
Ho avuto loro supporto fin dall'inizio. E kisha mbështetjen e tyre që prej fillimit. Sigurisht, ndonjëherë është e vështirë, e kuptoj edhe nga ana e prindërve, shumë gjëra janë të komplikuara. Loro hanno sempre provato tantissimo, anche se a volte. To janë përpjekur shumë, edhe se ndonjëherë duhet të them që nuk jemi gjithmonë dakord. Gjithmonë dakord me prindërit e tij. Non è fattibile. Nuk është diçka. Ovviamente c'è qualche altra cosa dietro. Në qoftë se shkon dakord, ka diçka tjetër pa. Në një farë mënyrë më kanë mbështetur pra gjithmonë. Jo duke më kuptuar gjithmonë, por duke u përpjekur që të bënin atë hapin. E dove da loro non arrivavano, io gli davo una mano. Dhe aty ku nuk arrinin ata, u jepja unë një dorë, ndihmoja unë.